një 21 vjeçar shqiptar, është fituesi Hack Day Albania. Ai ka zbuluar pika të dobta në dy nga sistemet më të përdorura sot në botë, në telefonat Samsung dhe në antivirusin Avira. Rio Sherry thot se ka zbuluar një aplikacion që lejonte që çdo përdorues që ishte në të njëjtën lidhje wireless të merrte akses të plot në telefonin e një përdoruesi tjetër. Që të jepte akses të plot te kompjuteri ku ishte instaluar, domethënë, antivirusi. Dhe në momentin që një përdorues, domethënë, hapte një website ose një faqe të thjeshtë, unë për shkakun si sulmues mund të merr akses plot te kompjuteri i përdorues dhe të merrja emailet ose mund të bëja, domethënë, çfarë të doja me kompjuterin përdorues. Edhe këtë bug, domethënë, e kam raportuar te Avira dhe kam marrë te një shpërblim. Ministra e Inovacionit Milena Arrito ka siguruar të rinë se do të ketë mbështetje për të zhvilluar aftësitë e tyre në fushën e teknologjisë së informacionit. Ndërgjegjësimi për sigurinë kibernetike është një çështje shumë e rëndësishme, për këtë arsye kemi organizuar këto evente.